Një përkuat një shtres, një zgjerim të objektit padisë, mund të na shpjegoni për publikun, po se sot të zgjerimi padisë të uaj? Ajde këtë, ajde këtë, ajde këtë, Atëherë ne paraqitëm pas administrimit të provave shtesë që solli Këshilli i Ministrave në datën 8 qershor dhe shqyrtimit të tyre nga ana jonë. Unë njohëm më në fund me kopjen e aktit që ka ndërmarrë dhe vendosur prishjen e godinave të teatrit kombëtar, pra vendimin e Këshillit Bashkiak të datës 14 maj të orëve të vona. Dhe pasi u njohëm me këtë akt, ne e bëm pjesë të shqyrtimit kushtetues duke i kërkuar gjykatës shtimin e objektit me për deklarimin antikushtetues të këtij vendimi të Këshillit Bashkiak dhe pezullimit të zbatimit të tij, jo për prishjen, se prishjen e bën ata. Po pezullimin të ndërtimit të atyre godinave bashkohore që kanë dhe kulla mbrapa, derisa ky objekt gjykimi kushtetues të përfundoj. Ja, kjo është kërkimi i sotëm që gjykata e pranoi dhe u dha kohë palëve të tjera, pra Këshillit Ministrave dhe Bashkisë Tiranë, që të paraqesin pretendimet nesër mbi këtë kërkim tonë në shtesë. Ndërkohë, palët e interesuara nuk sollën një sër dokumentash që ju kërkuat. Çfarë mungonte nga kërkimi juaj paraprak, nisën dokumentat e cila? Po, unë do thosha që mungonin edhe 60% e dokumentave të kërkuara, por nisë që nga kontrata e blerjes truallit në vitin 38, që nisë me projektin original se si ishte teatri kombëtar, që nisë me qëndrimin që ka mbajtur Bashkia Tiranë me vendimin për vendimin e kryetarit të kontrollit lartë të shtetit, i cili i kërkoi pezullimin e procedurave, që nisë me procesin konsultimit dhe ndërmarrjen e nismes nga Ministria e Kulturës për ligjin special, e shumë dokumenta të tjera, të cilat ishin të nevojshme. Po për këtë seancë gjyqësore ne bëm këtë kërkim paraprak. Nesër vijoj me shpjegimet e tjera dhe unë falenderoj. Do të vija vetëm një seri. Po. U pranua kërkesa për pezullim veprimesh apo do të pranua kërkesa për shtimin e objektit? Nesër shqyrtohet këto që thoni. Okej, faleminderit. Ditën e mirë.